Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje. Jemi këtu në Rigby 5.0. Sot do të zhvillojmë gjysmën finalen e parë të këtij kampionati, e cila zhvillohet midis shkollës Ibrahim Rugova Kamës dhe Luiç Burakuqi Elbasan. Mirëdita të gjithëve dhe mirë se erdhët. Unë jam Ergjys Gezga, do moderoj debatin e sotëm. Kemi shumë pritshmëri nga ky debat, pasi kemi dy gjysmëfinalistët e parë, njëra prej të dyja skuadrave do shkojnë në finale dhe do përballet me një skuadër tjetër e cila përcaktohet nga debati i orës 16:30 sot, që uroj ta ndiqni live. Gjithashtu ky debat është live sikurse disa të tjerët dhe disa rrugtimit të Debate 5.0 në faqen Libunetic Organization në Facebook dhe gjithashtu në kanalin ton në YouTube. Dëshiroj t'ju bëj me dije dhe t'ju rikujtoj se Redebate 5.0, kampionati kombëtar i debatit, bëhet i mundur falëmbështetjes Fondacionit Shoqëria e Hapur për Shqipërinë në partneritet me Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinisë dhe Kongresit Rinor Kombëtar, që është një ombrell organizatës rinore me më shumë se 100 organizata. Ky është viti i tretë radhazi që ky kampionat zhvillohet dhe zbatohet nga organizata Libunetit. Mirë. Sot si juri kemi Bler Tatuci, Vladimir Thano dhe Sueda Guri. Ju lutem një përshëndetje shumë të shpejt. Përshëndetje gjitha, Ergjys, faleminderit për prezantimin. Unë jam Bler Tatuci, punoj si project manager në Europartner Development, organizatë që merret kryesisht me projektet e Bashkimit Evropian, por edhe më gjërë. Jam e vlerësuar që hap pas hapi ju ndjek edhe shoh se si rriteni edhe si forconi argumentet tuaja bindëse edhe si përballeni në debate. Sot ju uroj suksese edhe më mira ose ata që i meritojnë të jenë në finale. Siç e tha dhe Ladi, gjithmonë kjo treshja e gjykatësve nxjerr finalistë shumë të mirë dhe jam sigurt që do jenë shumë të mirë finalistët edhe gjithë debati sot. Faleminderit. Faleminderit Berta. Përshëndetje. Unë jam Sueda Guri nga organizata DAER. Dje u njoha me skuadrën e shkollës Luiç Burakuqi. Sot jam shumë entuziaste dhe e pres me shumë dashamirësi këtë debat. Dua të dëgjoj edhe shkollën Ibrahim Rugova. Jam shumë kurioze. Tash kemi dhe ne emocione në fakt, në këtë tash që kemi hyrë tek zona e nxehtë dhe unë ju uroj dhe ju inkurajoj që të nxirrni më të mirën tuaj sepse jemi drejt fundit dhe ju uroj sukses dhe uroj që të shkojmë më i miri. Faleminderit Sueda. Oladi. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Vladimir Tan, aktualisht unë punoj si gazetar për radio televizionin shqiptar. Për gjithë ata që kanë dëshirë të bëj follow Dimensionit 4 në Instagram, ishte një reklamë e dysë, e pa parashikuar. Një shprehje latine thot in aqua sanitae, in vino veritas. Që kështu uroj që tek uji dhe tek debati të gjejë vërtetën. Ndërsa natyrisht me kolegët e mi, me Suedën edhe me Bletën, do doja të pija një gotë verë. Natyrisht të rrusë më të temë dhe të dhe të temi disa të vërtetën. Pa tjetër, do jetë por pas debatë, se përsa një duhet kemi të përshaduar. Pa tjetër, e diçka të fundit, natyrisht unë e vlerësoj shumë pavarësinë që gjyqtarët kanë, edhe më vjen mirë që kam njohur Suedën, kam njohur Bletën në përmjet Redebate-it, të njerëz me persona krejtësisht me integritet për të çuar gjërat e para. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për të dhënë një garanci më shumë brezit të ri, që brezat dinë të gjykojnë brezat më të rinj në vërtetësi. Faleminderit Ladi, faleminderit. Dëshiroj gjithashtu t'ju bëj me dije se ne sot zhvillojmë gjysmën finale dhe nesër është finalja e madhe dhe finalja e vogël. Për t'ju shpjeguar, finalja e madhe do të thotë dy skuadrat që do kualifikohen sot shkojnë direkt në finale. Finalja e vogël është për vendin e tretë dhe për vendin e katërt. Ne i kemi quajtur kështu, por që ti kemi të qartë si terminologji e kam fjalën. Gjithashtu dëshiroj të bëjmë dije se kë kampionat mbështetet edhe nga dy realitete shumë interesante, njëri në fushën e broadcastit dhe të medias, që është Tibo TV, dhe tjetëri është Bukinisti, që është një prej, themi, portaleve të para shqiptare që
janë në fushën e librave dhe shesin libra edhe online, pra janë të arritshëm në të gjithë territorin në gjithë botës. Mirë, duke thënë edhe këtë, dëshiroj t'ju bëj me dije se ashtu sikur të ka ndodhur edhe në edicionin e parë, por edhe në dytin, tre vendet e para dhe këtë vit katër vendet do të kenë nga një dhuratë simbolike nga ana e këtij projekti, këtij kampionati. Dëshiroj të bëj me dije se pa diskutim që dhuratat janë simbolike, nuk bëhen për të në një farë mënyre për të plotësuar nevojat e askujt prej jush, por janë menduar pikërisht në vijimësi të zhvillimit të këtij kampionati në këtë mënyrë. Për vendin e parë, për antarët e skuadrës është i parashikuar një tablet i vogël për cilësinë. Për vendin e dytë është i parashikuar një smartwatch i cili është mund të lidhet me celularin tuaj dhe të shikoni, do të thënë, informacione të ndryshme në lidhje me lëvizjen, në lidhje me sportin dhe me gjendjen tuaj fizike gjatë ditës. Vendi i tretë ne kemi parashikuar një gift card me vlerë 4500 lekë për secilin prej ju për të bler libra tek bukinisti. Dhe vendi i katërt për secilin nga anëtarët e skuadrës është parashikuar një abonim një vjeçar në dispozitivin tuaj mobile, pra në celular, nga Tibo TV. Pra paketa plotë Tibo TV për një vit në celular. Dhe gjithashtu do përcaktohet edhe debatuesi më i mirë, i cili për të cilin ka edhe një çmim tjetër, që është një abonim 12 mujor, një vjeçar, pra, në Tibo TV në për televizorin në shtëpisë ti ose një tjetër në dispozitiv TV që do dëshiroj. Mirë, besoj se i thash pak a shumë të gjitha, nuk është më e nevojshme të them rregullat e debatit. Vetëm për ata që na ndjekin, dëshiroj t'ju bëj me dije se kjo përballje përbëhet në vetvete nga dy debate. Debati i parë ku marrin pjesë të gjithë anëtarët e të dyja skuadrave dhe secili prej tyre në mënyrë të alternuar ka një kohë në dispozicion prej 60 sekondash. Dhe debati i dytë, debati i liderëve ose siç e quajmë edhe debati impromptu, do të zhvillohet duke patur parasysh nga secila skuadër vetëm liderët, të cilët kanë 4 ndërhyrje me nga 2 minuta në mënyrë të alternuar sigurisht. Mirë, thënë këtë, unë i drejtohem teknikës, Justin të lutem, vjojmë me përzjedhjen e temës. Po tjetër Ergys, pa unë përkohën po filloj. Dhe tema e parë, për gjysmën finalen e parë të RDB5-0 është eksperimentet me kafshët janë të domosdoshme për avancimin e shkencës dhe mjekësisë. Është një temë që e dini tashmë, ndoshta ju ka rënë dhërt të tjera. Shojmë dhe pro dhe kundër, meqense radha është Ibrahim Ugova, Luigi Kurakuqi, pro dhe kundër në fillim zgjedh Ibrahim Ugova dhe për debatin e dytë zgjedh në fillim Luigi Kurakuqi. Pro temës është Ibrahim Ugova. Dhe kundër, Luigi Kurakuqi. E lexojmë edhe një herë temën. Tema e kësaj gjysmë finale e të parë të RDB5.0 është eksperimentet me kafshët janë të domosdoshme për avancimin e shkencës dhe mjekësisë. Shkolla Ibrahim Ulgova është pro dhe shkolla Luigi Kurakuqi është kundër. E kemi të qartë temën? Okej. Okay. E shikojmë në kuadrimin ton në kamerë që duhet jetë okej, okay, duhet jemi në mes dhe të dukemi mirë. Në qoftë se për ju është e qartë tema, ju lutem a bërni një shenjë që të kuptojmë gjithë së bashku se jemi okej. Okay. Në rregull, dakord, mirë. Atëherë, un po filloj kronometrimin e 5 minutave të kohës përgatitore. Faleminderit.
Mirë atëherë. Koha prej 5 minutash në dispozicion, koha përgatitore prej 5 minutash ka përfunduar. Rikthehemi në video. Bëhemi gati, përgatitemi për të filluar debatin. Dëshiroj të vazhdoj? Po një moment vetëm. Dëshiroj të shtoj edhe diçka ju lutem. Sot ju jeni dy skuadra gjysmëfinaliste. Keni bërë gjithë këtë rrugtim deri këtu, pra jeni skuadra të dyja shumë të mira. Ndaj, shijojeni debatin sa më shumë dhe shijojeni këtë hapësirë që ju dedikohet, pasi është vërtet shumë e dobishme për të gjithë ju, më thënë dhe rithënë, dhe ju lutem mos mendoni në mënyrë të tillë që të stresoni veten apo skuadrën, por argëtoni sa më shumë gjatë kësaj hapësire. Mirë, unë ju uroj sukseset të dyja skuadrave dhe le të filloj debati. Përshëndetje, unë jam Alicia Mateli dhe jam nxënëse e gjimnazit Ibrahim Rugova Kamës. Së pari, do t'ju lutesh sa shumë kundërshtarve që mos ta parashtroni që debati në subjektivitetin e ndjenjave, por në atë në të cilën vërtet sot ngjall debat. Eksperimentimi me kafshët ka sjell dhe do të sjell gjithmonë ndihmë dhe progres në fushën e mjekësisë. Sëmundjet zhvillohen midis organizmave të gjalla dhe si të tillë, nuk ka medikament apo ilaç i cili mund të zvendësojë eksperimentimin me kafshët. Deri në fundit, më mirë njëri i cili pesfishohet brenda natës apo një njeri. Dua të përmend një shprehje e cila më ka lënë një mbres të papar, e cila është duhen bërë sakrifica në momentin kur në fund do vjen zhvillimi i shëndetësisë. Pra nga kjo dalim në thënien që njeriu është prioriteti i tokës, dhe si i tillë njeriu ka arritur të sundoj tokën, të zotëroj tokën dhe të gjitha resurset. Si të tillë njeriu për të vazhduar njerëzimin apo racën njerëzore është i detyruar që të bëjë eksperimente të tilla siç janë ato me kafshët për të kuruar apo për të dalë në përfundim Me minimizimin më të madh të subjektivitetit, nëse metodat njerëzore shkelin parimet elementare të humanizmit, ne na lindet drejta për të kundërshtuar. Më duk vetja si Agim Qeriaqi. Ide darviniste apo evolucioni, ku ne dalim si qenie superiore, si qenie gjigante që dominojnë mbi të tjerat, nuk është rastisht i saktë. Dhe këtë e ka kundërshtuar dhe do të vazhdoj të kundërshtoj teologjia dhe filozofia. Kafshët, pjesëtarët e mbretërisë animale, nuk do të jenë tabula rasa nëpër të cilën neve duhet të derdhim gërma gjaku, duke e fshirur këtë nën petkun e avancimit apo nën suazën e avancimit të mjekësisë moderne. Metodat alternative ekzistojnë dhe gjithmonë do të vazhdojnë të ekzistojnë. Nëse ju flisni për avancim të mjekësisë me kosto të larta, këto kosto janë tërësisht të justifikuara, sepse në fund fundit flasim për një jetë, pavarësisht se nuk është një jetë njerëzore. Ju faleminderit. Përshëndetje, jam Fatma Përleka, profesoresi gjimnazit Ibrahim Rugova. Përsa i përket MSD-n, mund të them që jam plotësisht prosaj. Nga ana tjetër, është vërtet që kjo mund të ndingëlloj dhimbshëm tek pjesa më e madhe që adhuron gjallësat shtatësore. Por ne i ndihemi falendërues punës së palodhur të mjekëve dhe kërkuesve shkencor për ato çka bëjnë çdo ditë. Njeriu është në qendër të botës dhe gjithçka bëhet në mënyrë që atij të plotëson ose të realizon në maksimum kushtet e jetesës. Ne ushqemi me gjallësa shtatëzore në mënyrë që të rritemi, vishemi me lëkurë që të dukemi bukur, por të eksperimentosh në mënyrë të drejtë për drejtë tek kafshët sot shihet më shumë se një domosdoshmëri. Shihet si shpëtim jetën. Kjo sipas shkencëtarëve, jo vetëm sepse rezultatet që jep eksperimentimi tek to janë shumë herë më sakta që se rezultatet që mund t'japi një makineri e thjeshtë, por nga ana tjetër trupi i tyre është i ngjashëm me atë të njeriu dhe shumë lehtë mund provohet nëse një substancë është e dëmshme apo jo për to. Rrjedhimisht shpëtohen dy jetë, ajo jona dhe vetë gjallësa vegetazore. Mund të them po ashtu që nëpërmjet modifikimit gjenetikisht të organizmave, sot kemi goldfish, një lloj peshku që dallon nivelin e ndotjes dhe deri i modifikuar gjenetikisht konsiston në uljen e kësaj niveli ndotje. Faleminderit. Përshëndetje. Në fillim dua të kundërshtoj pak kolegën time Alesia, duke i thënë se kjo temë ka mjaftueshëm argumenta për të mbrojtur kafshët, nuk mund të ketë vetëm djegjat. Atëherë, këto eksperimente injektohen te kafshët dhe ne nuk e kuptojmë se një injekcion i tillë nuk e efekton vetëm ato, por efekton në një mas 7 fish më shumë njerëzit, pra racën humane që ne po mundohemi ta mbrojmë. Kështu që para se të mbroni të mënduaj, mundohuni ta justifikoni në tërësinë e saj që me të vërtet këto eksperimente po bëhen, por të paktën të jenë të aksesueshme tek njerëzit edhe të bëjnë mirë dhe jo vetëm t'i kthehen hapa pas dhe duke i çuar
dhe duke e quar mjekësin në një situata atil që ne të shpikim viruse apo smundje të reja pikërish nga këto injekcionet të cilat ne pa kujdesish, mund të them, ja injektojmë kafshve. Pa dyshim që tema është NZ dhe... Faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Fjalë Babala nga Gjimnazi Ibrahim Rodova. Jam totalisht pro kësaj teme dhe është i pamohshëm fakti se arritjet e drejtë më tanishme në kushtin e mjekësisë të kënte janë produktivitet i eksperimenteve me kafshët. Për më tepër që një asnjë institut përkëmor në botë nuk posedon sot një pajisje teknologjike që të jetë 80% efikase për eksperimentet. Kështu që nuk i zëvendëson vetë eksperimentet me kafshët. Në një farë mënyrë sot shkencëtarët edhe mjekët po konsiderohen gjatës. Por, fundja, në qësë ju nuk doni që të provat të kryen të kafshët, më zoni valë që të testime të kryen të njerëzit, pasi potencialisht të shkencëtar do të kthehen vrasës mbase të kuqërit, motorës, vëllait, çka e lën hapa pas etikën të ju të mbajni për kafshët. Faleminderit. Më falni, por pse duhet përdorë njerëzit për eksperimente kur ka plot alternativa të tjera? Ne dashur miq jemi këtu që t'ju bëjmë të reflektoni mbi një temë e cila është mjaft delikate. Si fillim dua t'ju përmend që toka nuk është puna jonë, por ne jemi pjesë e saj. Dhe ju thatë se njeriu është prioritet në planetin tokë, nuk është e vërtetë, sepse ne i ndërsojmë kafshët. Ju nuk do ta besoni, por ka shumë kafshë të cilat kanë monopolin e zgjuarësisë ashtu si ne njerëzit, siç është oktapodi, qeni, deri e të tjerë. Madje dhe vetë shkencëtarët tregohen tepër delikat me këtë temë, si për shembull ne kemi rastin e doktoreshës Shperdosian, e cila është drejtoreshe politikave në Komitetin Mjekët për Mjekësitë Përgjithshme, e cila përpara se të jetë shkencëtare është njeri, është human, dhe ajo e mbështet fort tezën se kafshët duhen mbrojtur dhe nuk duhet trajtohen në mënyrë mizore. M'falni, por si e justifikoni ju faktin që këto kafshë trajtohen në kushte mizore përpara se të ndodhin eksperimente me to, plus që gjithmonë këto eksperimente nuk janë suksesshme, por ka patur shumë, dhe më të në aspekte të tjera negative. Gjithashtu, ne ju sugjerojmë të reflektoni pasi kemi patur dhe rastin e kompanisë Volkswagen, e cila jo është ullë reputacioni, për, sepse ato përdorin majmunët për kërkimin e naftës. Kjo është gjë është mjaftë në një zore. Faleminderit. Shëndetje, unë quhem Rita Latif, nxënëse në shkollën Ibrahim Rugova. E dëgjova deri në fund parafolsen dhe jam kundër saj, sepse ne mbrojmë temën që eksperimentet me kafshët janë të dobishme për avancimin e mjekësisë. Dëgjova që përmendën disa metoda alternative që mund përdoren. Dhe mund them pse ne duhet të shpenzojmë aq shumë para që përdoren me to, kur shumica prej tyre rezultojnë si të padobishme, sepse eksperimentet me kafshët janë shumë herë më të sakta. Po ashtu mund të përmendim faktin që në vitin 1966 zbuluar për herë të parë in vitro, që është mjaft i përdorshëm në jetën tonë përditshme, nga deri apo nga lepojt. Nga ana tjetër, dhe popullsia njerëzori është dyfishuar mosha e saj, që nga shekulli i shkuar vetëm për shkak të eksperimenteve me kafshët. A e mohoni dot një gjë të tillë? Absolutisht jo. Nga ana tjetër, folët edhe për keqtrajtime që u bën kafshëve. Kemi Elizabeth Quini, që është një mbrojtëse e kafshëve, animaliste, por që ajo nuk bie në kundërshtim me eksperimentet me kafshët. Ajo është dakord me mënyrën se ato trajtohen siç duhet dhe shkenca ka përparuar plotësisht në këtë aspekt. Kemi po ashtu Vandenberg, që është drejtor i përgjithshëm i eksperimentit me majmunit. Ai thotë që 1/10 e popullsisë është infektuar nga sida dhe nga hepatiti, por këto zbulime kanë ndikuar shumë në këtë. Faleminderit. Sa dyshim që e vlerësoj shumë argumentin tuaj, por krahas kësaj që ju sapo thatë, duhet pasur parasysh se njerëz të ndryshëm kanë këndvështrime të ndryshme në lidhje me kafshët. Por duhet mbajtur mend se nuk është as pak benefite përdorimi vetëm një apo dy metodave tradicionale për avancimin e shkencës apo mjekësisë. Është shumë herë më avantgarde përdorimi metodave më efikase dhe praktike pa u eksperimentuar me kafshët, pasi nga 92 deri 96% të rasteve eksperimentet dështojnë, gjë që nuk e çon shkencën apo mjekësinë në një stad më progresiv. Faleminderit. Përshëndetje, jam Albesia Berisha nga Gjimnazi Ibrahim Rugova. Fillimisht do doja të bija në kundërshtim me teza tuaja të faktit si hapa pas, jo efektive, duke ju sjellë në vëmendje rëndësinë që ka sjellë eksperimentin e kafshët në gjetjen e metodave për shërimin e sëmundjes së shekullit kancer. Lufta kundër kancerit është zhvilluar, është një betejë shumë e fuqishme dhe zbulimi i kimioterapisë me gazin e mustardës së modifikuar në zvoglimin e tumoreve tek gjallësa tek mik ka shpëtuar jetën e miliona njerëzve. Gjithashtu Herceptin është një ilaç i cili është provuar që është
që rriti gjatësinë e njerëzve të prekur nga kanceri i gjirit. Min gjithashtu janë pjesë e holumtimit për zhvillimin e disa metodave për zvoglimin e masës tumorale në vezore. Gjithashtu kohët e fundit po bëhen eksperimente në min, të cilat po rezultojnë gjithmonë më të suksesshme, pasi dihet se nëse eksperimentet nuk janë të shumëfishta nuk do të arrijm kurrë të gjejmë në përfundim të saktë, po arrihet në përfundimin e zhvillimit të një vaksine e cila do të parandaloj kancerin e gjirit. A nuk ju duket kjo një ndër zbulimet më të rëndësishme? Gjithashtu jet gjatësia e këtyre minve që është Faleminderit. Përshëndetje, atëherë unë jam dakord me se ne gjithë duhet i falenderojmë ata mjekë dhe shkencëtarë që kanë zhvilluar mjekësinë, por kjo pse duhet të bëhem me kafshët, pra një qenie umane dhe nuk mund të gjendet më e keqja e vogël ose thëm ndryshe nga një metodë më e mirë pa rrezikimin e kafshëve. Kur ekziston mikrokirurgjia, kundër kësaj teme janë dhe shumë organizata botërore të cilat nuk i pranojnë këto eksperimente. Gjithashtu, sipas statistikave, vetëm në Europë bien prej eksperimentimeve 2 milion kafsh. A nuk ju duken do pak mizore kjo gjë? Gjithashtu mund përmendni se kjo vetëm në Europë. Imagjino se çfarë mund ndodhi në botë. Faleminderit. Përshëndetje, un jam Klara Rizvani nga Gjimnazi Ibrahim Rugova. Atëherë eksperimenti me kafsh është shumë i rëndësishëm. Jam plotësisht dakord me ju kur flisni për mizorin ndaj kafshëve, por në të vërtetë ne jemi të gjithë dakord pra ose pro për sakrifica, kur qëllimi final është ai zhvillimi të mjekësisë apo të teknologjisë. Kemi vënë re që kafshët e simi tyra përdoret pikërisht për zhvillimin e mjekësisë, për përdorimin e ilaçeve dhe në këto për shkak një problem e madhe është zbulimi i ilaçeve kundër kancerit, atyre HIV apo dhe insulinës. Është vetë natyra njerëzore që të jetë një të ketë një natyrë paparazitare, çka e bën ato edhe që të ketë favorizim nga natyra edhe nga bimët e kafshëve. Faleminderit. Ashtu si kur se tha dhe kolegja e grupit tim, që 90% ose dhe më shumë e rasteve të këtyre eksperimenteve dështojnë tek njerëzit. Kjo nuk ndodh më së koti, ndodh sepse gjallësat si që janë kafshët nuk janë aq të ngjashme me njerëzit. Në fakt, baza ndërtimore dhe funksionale, pra që liza mund të jetë e ngjashme, por ka shumë elemente të tjera të cilat ndikojnë tek ilaçet. Për shembull, është vërtetuar shkencërisht që lepujt dhe mint kanë një lëkurë që i përthith më shpejt ilaçet, ndryshe nga njerëzit që i përthitin më nga dalë, nga ana tjetër, sasia e mukusit në stomak, po te këto kafsh, është e ndryshme nga jo e njerëzve gjë që ndikon drejt për së drejti tek sasia dhe mënyra se si përthiten nga gjaku këto ilaçe. Atëherë, kjo do të sjellë në dështimin e shumë eksperimenteve dhe jo vetëm, duke u bërë dhe human, mund themi se do të marrin jetën e shumë prej gjallësave, pra shumë prej kafshve, dhe njëkohësisht nga ana tjetër nuk do të jenë efektive as për ne. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Neda Muca nga Gjimnazi Ibrahim Rugova. Për më shumë se 1000 vite, eksperimentet e kafshëve kanë ndihmuar dhe kanë stimuluar zhdukjen e sëmundjeve të ndryshme, të cilat do të sillin pasoja vdekjeprurse në të gjithë shoqërinë. Në këtë rast, duhet të them që eksperimentet e kafshëve kanë ndihmuar sjelljen e kurave të ndryshme për kancerin, leukemin, astmën, por gjithashtu edhe në transplantin e organeve. Duhet të theksoj që në mesin e viteve 1900, transplanti i organeve është bërë i mundur vetëm nga eksperimenti i tyre tek qendër. Mendoni pak sa i vështirë do ishte ky transplant organesh që është kaq i rëndësishëm për njerëzit, nëse nuk do të ekzistonin eksperimentet e qendra. Gjithashtu doja të shtroja një pyetje për ju dhe do doja isha shumë e lumtur nëse do më kthenit përgjigje. Si mendoni, do ishte më mirë që të kishim 100 njerëz të lënduar apo një kafsh të sakrifikuar? Faleminderit. Përshëndetje, unë doja të thoja se eksperimentimet me kafsh nuk janë 100% të sakta dhe se ato nuk janë asnjëherë statistikisht të njëjta me njerëzit. Gjithashtu, vërtet eksperimentimet me kafsh kanë bërë një përparim të shkencës, por në qoftë se do të shikonim, komo përpara në Britaninë e Madhe, u ndalua eksperimentimi me kafsh me ligj dhe ato mund të përdoreshin vetëm në raste tepër të veçanta. Ndërkohë që në Francë dhe në Gjermani, eksperimentimet me kafsh vazhdonin lirisht. Ndërkohë, shkencëtarët britanik arritën që përmes teknologjive të reja inovatore të përgatisnin një produkt neuromuskulor të përbërë vetëm nga indet. Dhe kjo gjë çoi në zhvillimin më tepër të shkencës.
Gjithashtu, nëse eksperimentimin e kafshë do të ndaloheshin, do të bëheshë mundur që të krijoheshin mënyra të reja inovatore që do ta çojnë më përpara shkencën. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Jam Andri Ferati, përfaqësues i gjimnazit Ibrahim Rugova. Unë dëgjova shumë që i quajnë eksperimentet me kafshën si një luks, siç është përdorimi i kurs kafshëve apo gjëra të tjera, të cilat ne si grup do personalisht nuk i mbështesim. Eksperimentet e kafshët nuk janë luks, janë domosdoshmëri. Është treguar historikisht që eksperimentet e kafshët, siç u tha nga paraforcit, për sëmundje të ndryshme, kanë qenë ato që kanë dhënë shtysën përpara në gjetjen e kurave. Ju gjithashtu thoni që ka shumë alternativa, por nuk po thoni asnjërin prej tyre. Dhe ne, në fakt, njëra nga paraforcet e mia që është grupi kundërshtar, Oriana Çekrezi Moska Bofsha, tha që si justifikoni ju mizorin që bëhet te kafshët. Ne nuk justifikojmë mizorin, ne justifikojmë eksperimentet që nuk i dëmtojnë kafshët maksimalisht, por që në një mënyrë anë tjetër më mirë të dëmtohet një kafshë sa një mjedis. Sot, me rastin e Covidit, eksperimentet po kryhen tek njerëzit, për shembull në Gjermani. Dhe njerëzit mund të kenë pasoja. Mund të kenë pasoja të ndryshme, mund bëhet një mutacion gjenetik brenda njeriu që virusit përforcohet më shumë. Por nëse bëhet te kafshët, do turet rreziku që i shqohet njerëzve për të humbur jetën. Gjithashtu thonin se eksperimentet e kafshëve nuk janë shumë të sigurta. Asgjë nuk është 100% e sigurt. Faleminderit. Pikës parë desha t'ju thoja se ne po përmendëm alternativa, përmendëm mikrokirurgjinë dhe organizmat tonë gjë. Desha thoja se shkencëtarët, të cilët punojnë në kështjella mesjetare në një natë me shi dhe vetëtima, duke eksperimentuar mbi kafsh, duhet të jenë skenare filmash fantashkence dhe jo të jenë realitet. Megjithse për hir të vërtetës, ato janë, në mos në kështjella, në laboratore më moderne. Gjuna folet për gjithçfarë objektiviteti, por da ato ishit ju dakord të eksperimentojnë mbi kotelen tuaj më të bukur që keni në shtëpi, çdo krijesë e cila siguron empatinë një krijese tjetër ka të drejtën për të mbrojtur të këto, ju nuk e kundërshtoni dot. Më falni, si justifikoni faktin që studentët e fakultetit të shkencave mjekësore teknike i praktikojnë injektimet e gjilpërave tek njerëzit me probleme mendore? Nëse neve i shkojmë deri aty, mizoria dhe hipokrizia jonë shkon deri aty sa ke njerëzit, ajo shkon tek kafshët, ajo duhet të ndalojë. Ju faleminderit dhe ju uroj sukses. Faleminderit. Ka përfunduar me këto nota debati i parë. Komplimentet të dyja skuadrave, kishte goxha ritëm dhe kjo është shumë e rëndësishme për mbarvajtjen e debatit, por edhe për frymën që ju transmetoni njëri tjetrit dhe vetes tuaj. Shumë faleminderit të dyja skuadrave, komplimente. Unë pa humbur kohë, në qoftë jeni dakord dhe më konfirmoni, mund të vazhdojmë me përzgjedhjen e temës së debatit të dytë. Po, Justin, të lutem. Gjysmë po vazhdoj. Tema ju kujtoj gjithashtu që do t'jetë edhe në chat, si që kemi bërë tashmë tre ditë. Tema e dytë e gjysmë finale së parë të Redebate 5.0 është angazhimi të rinjve në politikë bërjen lokale është i justifikuar. Përsa i përket shortit pro dhe kundër zgjedhi pari Luigi Burakuqi. Dhe Luigi Burakuqi është pro temës. Ibrahim Rugova është kundër temës. Sigurisht. Kam një pyetje për temën, mund ta bëj? Po, një po, të lutem. Do të thënë kur themi të rinj, cila është mosha? Po themi deri në 18 apo deri në 30? Okej, kjo pyetje është shumë interesante. Kur flasim për të rinj, themi deri në moshën 29 vjeçare sipas legjislacionit shqiptar. Kuptoj, faleminderit. E të lexojmë edhe një herë temën, do të them. Tema e debatit të dytë të kësaj gjysmë finale është angazhimi të rinjve në politikë bërjen lokale është i justifikuar. Ibrahim Rugova është kundër dhe Luigi Burakuqi është pro. Ky është debati i liderëve, debati i promptu. Më falni, mund bëja një pyetje? Po. Ne na duhet të mbrojmë faktin që niveli angazhimit aktual është justifikuar sepse është aq sa është, apo duhet të mbrojmë diçka tjetër që të jemi qartë me temën, të mos dalim nga tema. Atëherë, për sa i përket, apo një shpjegim, megjithëse këtë shpjegim duhet ta kishe, duhet ta dihet tashmë.
Por me gjithatë unë ta japë gjithsesi shpjegimin, angazhimi të rinjë në politikë bërën lokale është justifikuar, nuk ka të bëjmë e periudën historike, ka të bëjmë e konceptin. Nuk ka të bëjmë e momentin, nuk ka të bëjmë e aktualitetin, ka të bëjmë me temën në vetë vete. Është justifikuar pra që të rinjë duhet angazhojnë në politikë bërën lokale. Po, këto deshat pysja dhe kërkojnë ndjes, po të thashtë jemi sigur që që... Pa problem, pa problem. Jemi këtu për këta, për t'ju qartësuar të në fund për para se të fillojmë debatin. Po, të faleminderit. Mirë, okej atëherë. Ju kujtoj që keni 4 ndërhyrje me nga 2 minuta se cili, lidrit, dhe debati, ose më mirë koha përgatitore për debatin e dytë, prej 5 minutash fillon tani.
jemi rikthyer. Koha në dispozicionin tuaj, koha prej 5 minutash ka përfunduar. Bëjmë gati të fillojmë debatin e dytë. Liderët e skuadrave janë Valentini nga Luiz Burakushi dhe Andri Pesoj nga Ibrahim Rugova. Ok, në rregull. Lexojmë edhe njëherë temën përpara se të fillojmë. Angazhimi të rinjve në politikë bërjen lokale është i justifikuar. Luiz Burakushi pro, Ibrahim Rugova kundër. Ju uroj shumë suksese edhe për këtë debat, dhe nëse jeni ok, ju lutem më thoni, liderët, po flas me liderët, ok. Nëse jeni ok, ne fillojmë më njëherë me debatin. Debati mund të fillojë tani. Më kujtohet një këngë të cilën e këndonim shpesh me mësuesin tim të muzikës në 9 vjeçare. Titulli nuk e mbaj mend, po ajo fillonte vajza, djem sot jeta apo ju. Pra, më falni, por doja ta zbusa sepse dua të dal tjetër kohë. Unë jetoj duke shpresuar se jeta jonë do të vazhdoj të njohi përmirësim, dhe përmirësimet më të mëdhaja që mund të njihen me anë të politikës, si mjeti më unikal dhe në të njëjtën kohë më korruptiv, me anë të cilit arrihet çdo qëllim. Rinia është dinamike, ka vizion, ka vitalitet, ka zhdërvjellësi, çdo lloj mbiemri tjetër në shkallën sipërore. Ajo është shumë dinamike dhe është në të gjithë kohën në lëvizje, është aktive. Kur flas për politikë bërjen lokale dhe angazhimin e të rinjve, nuk flas për nga vetë fjala lokale, nuk flas për shkallat më të larta të politikës, por flas për ato qelizat e vogla, flas për ambientin ku të rinj kanë shumë kohë, flas për qytetin e tyre, në cilën në shumë të në rasteve ka për të influencuar ata në karakterin e tyre për gjatë gjithë jetës. Më kujtohet një shprehje e Nën Terezës që të gjithë ne mund të bëjmë gjëra të vogla me vështirësi të mëdha, dhe ku ka më mirë se sa përmirësimi i mënyrës se si ne qeverisemi dhe se si qeverisim në rang lokal. Dua të them dhe dua të theksoj faktin që në rrjet hierarkike duhet, më falni, në rrjet hierarkike zhvillimi më i madh i politikës duhet të fillojë në rang lokal, në rang qyteti ose në rang komuniteti ose në rang pallati, sepse duke u ngranuar që në këtë moshë të vogël, duke u ngranuar në moshë të vogël, duke u ngranuar që në këtë kohë të hershme, ne mund të rrim të përmirësojmë jetën tonë dhe të nxjerrim kuadrot ose të nxjerrim personat më sofistikuar të brezave në vazhdim. Faleminderit. Faleminderit ty. Vërtet kënga thot vajza dim sot jeta apo ju pret, po vargu më poshtë sot ta filloni, ta jetoni, jo nuk është e lehtë. Dhe kjo duhet mbajtur mend mirë. Ka një arsye sepse quhen të rinj. Edhe një nga studiuesit më të mëdhenj që quhet Erik Erikson, i cili është marrë në studimin e periudhave moshore, thotë që të rinjt janë ata që janë përgatitur për një apokalip zombish, por nuk janë përgatitur për testin e matematikës të nesër. Ne mund të themi që sot të rinjt janë subjektiv, me ndje lehtë. Nuk kanë mundësi për të marrë vendime apo për të dhënë ide të qarta, cilat të kenë një impakt në vendimarrjen lokale apo në zonat ku ata jetojnë. Gjithashtu unë mendoj fort që angazhime të tilla jo vetëm që nuk ndihmojnë, po angazhojnë, ky angazhim i tillë i largon fokusin nxënësit apo një të riu nga ajo çfarë do të bëjë ai me jetën e tij pas disa kohësh, kur ai të jetë vërtet të ketë dalë në jetë, sepse i largon atij fokusin nga mësimet, i largon atij fokusin nga leximi, nga gjërat të cilat ati vërtet do t'i japin një shpirt dhe një personalitet më të forcuar sesa angazhimin politik i cili shumë shpesh shihet si edhe i rrezikshëm për të rinjt sot. Faleminderit. Më kujtohet një fjalim i cili është mbajtur nga Fanoli përpara lidhjes kombëve, ku thotë që lidhja kombëve duhet qëndrojë aty thjesht si ëndër, thjesht si një utopi, e cila i bën skeptikët të tallen. E njëjta gjë duhet të vlejë edhe për politikë bërjen lokale. Më falni, si mund të shpresojmë ne që mbas 20 vitesh kemi për të patur në ranket, do të rimarr argumentin e turin tim të kaluar, si mund të besojmë që mbas shumë vitesh kemi për të patur qeveritar, kemi për të patur njerëz të cilët dinë të menaxhojnë, kemi për të patur njerëz të guximshëm dhe njerëz të zot, nëse ne atyre nuk i japim shansin ose ata nuk marrin shansin për t'u angazhuar dhe për t'u ngranuar në strukturat e politikë bërjes lokale që në mosha më të hershme. Nuk është e thënë domosdoshmërisht që angazhimi në politikë bërjen lokale të bëjë të rinj të jenë mbrapa me studimet apo mësimet, sepse në shumë të rasteve nëse do të vendosin në një balancë ose në një peshore të dy anët e problemit, do të ishte shumë e vlefshme për studentin të ngranohej në të tilla mekanizma siç janë politikë bëra lokale, siç janë këshillën rinore qytetit e tjerë. Më falni, ju tani personalisht keni pushime verore. Atëherë pse duhet të merreni me Liburnetic Organization dhe Redebate 5.0?
sepse ju merrni dhe fitoni diçka shumë të vlefshme. Dhe duhet ta themi me kaltërsinë dhe transparencën më të madhe se politikbërja lokale do të hedhi farën, do të hedhi themelin e asaj që ne duam të kultivojmë nesër. Ju faleminderit. Angazhimi im në Lybornetik, vërtet është ajo që the ti, hedh farën për atë çfarë do të ndodhë nesër. Më plotëson mua që ti jemi gatshëm për atë që do të ndodhë nesër. Unë sot nuk jam i gatshëm, unë sot po skalitem. Sot dhe të gjithë 10 vitet në vazhdim unë do të skalitem. Jam një plastelin që na thonin mësuesit shumë në fillore, paktën mua, ti je një plastelin e cila pret të marrësh formë. Në këtë mënyrë ti je shumë lehtë vulnerabël nga çdo kush rreth teje, i cili mund të ketë qëllime të mira apo jo të mira. Nëse vendos një të ri në angazhimet në Këshillin Bashkiak, apo ti je shumë i lehtë për të manipuluar, për ta marrë për vete nga dikush që ka qëllime të ndryshme. Gjithashtu, ai mund të manipulohet me anë të notës, mund të manipulohet me anë të parave. Kjo nuk ke premisa që po futen të rinjt nuk do ketë korrupsion apo nuk do ketë dishmenaxhim fondesh. Gjithashtu, mos eksperienca, që është absolutisht evidente tek të rinjt, zakonisht qon pasojë katastrofike. Prandaj po them që duhet kohë të rinjt të fut të bëjmë pjesë e vendimarrjeve apo e dhënjes së idesë. Jam shumë nga kohë që të rinjt duhet të kenë të drejtën e fjalës për jotën vendimarrje, sepse kjo për shkak mos eksperiencës mund të çojë në pasojë katastrofike. Dhe gjithashtu një shkrimtar Sam Harris thotë ekziston një lidhje midis të rinjve dhe revolucioneve. Kjo pamaturi, kjo edhe guximi që kanë të rinjt, rrezikon që të backfire, pra që të bëri koshet ndaj atyre që i vendosin aty, sepse ata kanë idealiste, pra janë idealist, janë guximtar, kanë parë shumë filma vizatimor ku ishin vegjël dhe mendojnë se të gjithë mund të jenë superheroj. Mirë po, gjërat në jetë dhe në politikë nuk shkojnë gjithmonë fush me lulem, kupton? Pra shumë e vështirë që një ri të ketë zë. Duhet ta ketë zë, por që të ketë zë vendimarrje, sepse do të ishte e dëmshme, jo vetëm e dëmshme për personin i cili infektohet nga politika, i cili janë kurta spak e mirë, po edhe për vendin ku ata vendosen, sepse rrezikon që të ketë probleme shumë më të mëdha për shkak të pa eksperiencës tyre. Faleminderit. Ju përmendët plastelinën dhe në çdo video të bukur që mund të shikoni në search-in e Instagramit, duhet keni vënë re që kur argjila modelohet, dikush duhet t'i japi formë ose diçka duhet të modeloj plastelinën. Si prisni ju që plastelina të modelohet nëse ajo nuk vpreket fare nga askush? Në rastin tuaj, modelimi i plastelinës është bërë nga një staf shumë i mirë pedagogjik. Për sa i përket eksperiencës, duhet ju them që peshkaqenët lindin duke notuar. Askush nuk lind peshkaqeni bebe dhe shkoi të vrasë një delfin apo balen, më falni për terminologjinë sepse nuk jam shumë i mirë në marinë në dek të tila. Njeriu, sidomos të rinjt, e duan rrezikun sepse në rrezik gjen lavdin dhe këtë e kam lexuar në romanin Gjakur Jot të Honoré de Balzac. Manipulimi, un po kap kundër argumentat e atyre që thatë ju, manipulimi mund të ndodhë edhe për 60 vjeçarin më shekullar me mjekrën dhe mustaqet më të gjata i cili ka vite që shëndron në atë karringe. Nëse plastilina nuk do të modeloj, ai i ri ajo plastilin, do t'ishte më e prirur që kur të shkonte në moshën 60-vjeçare në atë karrige, ajo kishte për të bërë më lehtë manipulueshme. Manipulimi ekziston dhe unë në fillim të debatit tim, nëse keni qenë i vëmendshëm, ju thash, politika është unikale, por në të njëjtën kohë është dhe korruptive. Dhe nëse njeriu fillon të ingranohet dhe të angazhohet në të, ka për të kuptuar të dy anët e kësaj fikje me dy presa. Vuraret që buzqeshet dhe shpresoj të kesh një argument shumë të fortë për të më hedhur poshtë, por megjithatë po e shijoj debatin. Faleminderit. Nuk qesha për të thënë që nuk ishte e mirë, qesha sepse ishte një shprehje shumë e bukur. Nuk ishte ironike. Shiko, ti citove Balzakun tek një libër që kishe lexuar, në rrezik gjejnë lavdin. E po, shumë e vërtet. Lavdin. Të adoleshentët të rinjt nuk janë të vendosur për gjëra që kanë jetë. Ata thjesht shkojnë mbas lavdis, mbas famës. Kjo është shikohet shumë lehtë në të gjithë ambientin ku ti jeton. Edhe unë të ftoj, mos gabofsha ju jeni shkollë që vini nga Durrësi, po nga cili do qytet që jeni. Dilni, shikoni edhe për qartë në lagjen ku jetoni, çfarë nuk shkon. Unë për shembull do të shikoja që në lagjen time nuk ka wifi falas. Këto do ta bëja me patjetër. Ndërkohë një rritur shikon që në lagjen time ndoshta mungon ndriçimi që mund të çoj në një aksident më vonë që do të marr jetën e një triu. Kjo jo larg pamësi, duke i parë gjërat kaq cinike nga ana e të rinjve, duke i parë gjërat kaq të vogla se të gjëja që na intereson neve në këtë rast janë wifi-ja dhe jo drita nëpër lagje, ishte një krahasim vulgar, por cili do të qoftë ajo, do që ne të jemi të pa zot edhe të pa gatshëm për të marrë pjesë. Dhe ti the shumë mirë që nëse plastelina fëmijët nuk modelojnë që tani, pra nuk bëhen gati që tani, kur që 60 vjeç atje do jetë edhe më rrezikshme. Këtë po të them edhe unë që duhet modeluar njëherë fëmija ose i riu
në mënyrën se si funksionon politika, sa ashpër është ajo, si janë politika, si mund të bëhet një politikë bërje e mirë, si mund të bëhet vendimmarrje e mirë, cilat janë më të mira për këtë vend, çfarë kërkon komuniteti, dhe një adoleshent apo një ri 15, 25 vjeç, cila do të qofë kosha e tij, nuk është i gatshëm për ta bërë këtë. Dhe në një libër që kam lexuar unë thotë, citat, ajo kishte qenë adoleshente edhe vet, kishte qenë re edhe vet dhe e dinte që të disa persona rinia zgjaste deri në të 50-tat. Kështu që mosha nuk përcakton direkt kohën ku një person del nga rinia apo nga adoleshenca, nga çmenduria që ofron kjo kohë moshore. Në këtë mënyrë duhet parë më shumë në kontekstin se si personi është i përgatitur sesa nga mosha. Dhe i bjem të gjithë dakord që kjo moshë është shumë vulnerabël nga manipulimi dhe nuk është i gatshme për të bërë pjesë vendimarrjes në komunitetet ku jetojnë. Askush nuk po flet që të rinë duhet të kenë një qeverisje autokratike dhe të kenë shumë pushtet, të jenë shumë të fuqishëm, të jenë shumë kompetent në atë që po bëjnë. Megjithatë, ne po themi që ata duhet të angazhohen dhe angazhimi i tyre është tërësisht justifikuar. Nëse Plastelina fillon të shkrijë duke thënë se në lagje duhet wifi, një më i rritur, një më kompetent do vi aty t'ia mësojë të drejtën nga gabuara. Do ta ngri Plastelinën sërish duke i thënë që më fal, wifi-ja vjen në radhë të dytë, në fillim duhen dritat. Dhe kështu ajo Plastelin ose ai dru do të fillojë të kalitet e të kalitet e të kalitet dhe për mendimin tim nuk do t'i kishim mëshuar kaq shumë faktit të politikë bërës, por faktit se mund të rrisim shumë miqenien tonë lokale nëse angazhojmë të rinë në politikë sepse të rinë në fund të fundit kanë kreativitet. Të rinjt mund të dinë të pikturojnë një trotuar shumë të bukur dhe moshat 60 vjeçare mund të kënaqen kur ta shohin atë. Duke u ingranuar vazhdimisht dhe vazhdimisht në mirëmbajtjen e pallatit, më fal, mirëmbajtja e pallatit nuk është thjesht të paguash administratorit pagesën e muajit dhe kështu, dhe të bësh diçka të tillë. I riu duhet ta kuptojë dhe ta kuptojë drejt. Ai nuk ka si ta kuptojë më drejt. Më fal, si mund të flasësh, si mund të flisni ju për një libër nëse nuk e keni lexuar? Si mund të ketë i riu njohuri për politikën nëse nuk është marrë kurrë me të? Dua përgjigje për këtë pyetje në radhën tjetër, pasi kjo është radha ime e fundit të mos gaboj e të folurit. Autokracinë ne nuk e kemi në dorë. Ne kemi në dorë angazhimin maksimal të rinjve në këtë politikë, në mjetin më fisnik, në mënyrë që ata ta bëjnë jetën e tyre në të ardhmen shumë të mirë, shumë të begat dhe të jenë shumë të përgatitur. Në çdo prizëm, parë në çdo aspekt dhe në çdo këndvështrim. Rinia është forca më e madhe me anë të cilës çdo problematik mund zgjidhet dhe do përsëris veten. Hierarkia më e vogël është kjo qelizë e shoqërisë, kjo politikë bërë lokale. Ju falenderoj dhe uroj suksese të vazhdueshme dhe të mbështeshme në ridebate. Shumë faleminderit. Pikë së pari, ti nisi një fjali dhe shpresoja shumë që ta mbaroje sepse do ditë shumë e bukur. Ti the, një fëmijë apo njëri duhet kalitet e kalitet dhe aty mbarove. Duhet kalitet e kalitet derisa të jetë gati për të bërë pjesë vendimarrjes politike. Gjithashtu më hodhe pyetjen për si mund ta vlerësosh një libër pa e lexuar apo diçka tjetër, si mund bësh pjesë politike pa e dhënë se është politika. Unë nuk mendoj që njëri sot unë edhe ti, apo dikush me i vogël se ne, apo dikush me i madh se ne mund të kuptoj disa libra filozofik, sepse ne nuk jemi gati për atë. Në një të mënyrë, politika, politikë bërja është një me të drejt monopoli të rriturve, edhe lokale, po edhe qëndrore. Në këtë mënyrë, të rriturit i kuptojnë shumë më mirë problemin e komunitet, i kuptojnë shumë më mirë kërkesat e komunitetit, i kuptojnë shumë më mirë hallat e komunitetit, më shumë se sa njëri i cili e ka minje tek interneti, ka minje tek telefoni, duhet përqendrohet më së shumti tek shkolla për të qenë një njeri sa më i mirë nesër dhe ka gjithë këto angazhime të tjera të cilat bëjnë gati për ta skalitur për të qenë nesër një njeri sa më i mirë dhe për të bërë pjesë e politikës, për të bërë më të mirën e tij në politikë. Unë gjithashtu dua të rregoj një shembull të një miku tim, është miku shoku im më i ngushtë i cili ka një pasion shumë të madh për makinat, po edhe për rendin, për policinë e shtetit. Duke sikur është një ndërthurë jo shumë e mirë, po ai pëlqen shumë. Dhe sipas tij, gjëja kryesore ku duhet të fokusojë bashkia e Kamzës ishte që policia bashkiake kishte makinat e policisë më të mira në të gjithë vendin, se vetëm këtë mënyrë sipas tij do të rritet edhe respekti për policinë e shtetit. Por kur kthehesh për policinë bashkiake, por kur kthehesh dhe mendon si një i rritur dhe kur pyet edhe të rriturit të thonë që ato fonde që mund shkonin për të bler këto makinat e shtrenjta që do ta bënin qytetin duke edhe më i mirë dhe më modern, mund të angazhohen në zona të tjera, tek shkollat, në vende të tjera ku i rritur e kupton shumë mirë që është e nevojshme. Dhe kjo pamaturi, kjo mendje lehtësie të rinjve, qon në arsye të tilla, pra në këto pasoja të tilla, të cilat janë pakuptueshme.
sepse një rritur e kupton më së miri hallin dhe problemin e këtij komuniteti, ndërsa një adoleshent nuk e kupton dot atë. Shumë faleminderit, sukses edhe ju. Faleminderit, faleminderit të dyja skuadrave. Ka përfunduar në këtë mënyrë me këto tone falënderuese, me këto fjalë falënderuese nga të dyja skuadrat, edhe debati i dytë, debati i liderëve ose debati impromptu siç e quajmë ne. Komplimente, komplimentet e mia, besoj komplimentet do t'i merrni edhe nga juria në momentin që do ju japi edhe vlerësimin. Ishit vërtet shumë të mirë, shumë të përgatitur. E menaxhuat, menaxhuat mirë dhe emocionin dhe kjo është shumë e rëndësishme pa diskutim. Nuk diskutohet që ndoshta argumentat i keni formësuar shumë më tepër pasi ndoshta këtë temë keni trajtuar edhe më parë. Është vërtet për tu admiruar se si skuadra të ndryshme në pozicionet sipas tezës që duhet të mbrojnë, shkojnë edhe përtej mendimit të tyre dhe fillojnë të argumentojnë edhe diçka që realisht në jetën e përditshme nuk do e mbronin. Dhe kjo është edhe veçanta e ndërtimit të mendimit kritik dhe të ndërtimit të strategjive dhe argumenteve që jepen gjatë një debati të tillë. Unë ju falenderoj, faleminderit të dyja skuadrave dhe koha në dispozicion për jurin është rreth 4 minuta. Juria do të rritet për të diskutuar mbi vlerësimin e saj dhe më pas ju qëndroni me kamerat e hapura, qëndroni online. Dhe më pas do rikthehemi me komentet e tyre dhe me vlerësimin e ditës së sotme. Faleminderit. E keni mikrofonin mbyllur? Mirë, më shumë.
Më dëgjoni? Presim edhe pak sa të lidhet dhe juria. Ndërkohë një pyetje. Mësuesit tuaj, mësueset tuaja na ndjekin se nuk shikoj asnjërin sot. Nuk janë në Zoom për po na shem mësuesja jonë. Okej, okay, shumë mirë. E njëjta gjë vlen edhe për ne. Jo, do donim që pas debatit të mund të kishim një koment edhe nga natyra, prandaj thash, por megjithatë, nuk ka problem. Më falni, mund të dhënë duke diçka e lutem me që s'po flet akoma njëria? Po, më thuaj. Unë dhe Andri kishim të njëjtin lloj stilolapsi për të shkuar. Rita, shiko që të lapsi keni? Jo, Schneider Top 505M. Unë kam 2 vjet që punoj me këtë dhe është një mrekullueshëm. Ah, shumë mirë. Unë i kam shumë qejf. Paga shumë edhe unë i pëlqej shumë. Po pra, prandaj e vura re dhe thashta vë në duke. Për mua është objekti i preferuar. Kam një 400 në sirtar këtu brenda, të gjithë ndryshëm. Do të mbante xhaketa si ai sqiqet ti apo jo? Jo, jo, nuk e bëj kështu, ja, nuk e bëj kështu. Ndërsa un kam dëshirë të koleksionoj ato që mbaroj, ato që i boshatisti fus në sirtar. A jo, jo, ato nuk ato kanë mbaruar funksionin. Mirë, Jurinë kemi, jemi gati. Derta, mund të fillosh ti me komentet? Pa. Faleminderit për debatin që na dhuruat. Jam shumë e kënaqur me nivelin e argumenteve tuaja, në nivelin me cilën liderat u ndërveprua me njëri tjetrin, si kapnit mendimin e njërë skuadrës nga skuadra tjetër. Sigurisht që nga debati në debat, disa skuadra janë më disfavor, disa të tjerat janë më ju bie një temë për cilën kanë më shumë argumenta, po mendoj që të dyja skuadrat sot dhanë argumenta mjaftueshëm të gjerë dhe të elaboruar për të patur një rezultat shumë të mirë dhe për të pasur pikë të mira. Unë do t'i përgëzoj, liderat ishin të dy shumë të mirë, jam e surprizuar nga Kamza. Unë i kam ndjekur vjet edhe në debat, por këtë vit ka një shift shumë të jashtëzakonshëm. Dhe ju uroj të dyjave, skuadrave ju uroj shumë suksese dhe në finale tani do presim pikët. Faleminderit. Faleminderit, Berta. Edhe unë kam vetëm fjalë të mira në fakt, në opinionin tim të paktën për këtë sezon po e quaj të re-debate 5.0 është një nga debatet më të mira, të cilat unë e kam shijuar dhe shpresoj që dhe ju, kam përshtypjen që dhe vetë ju e keni ndjerë, në nivel grupi ishit të gjithë shumë mirë, me ndonjë ulje ngritje të vogël, nuk kam patur mundësin ta kisha dëgjuar më parë Kamzën, por dhe unë gjithashtu si Blerta jam e surprizuar. Më vjen mirë që kemi këtë lloj nivel debati dhe shpresoj që gjithmonë të jetë në rritje, jo vetëm për nivelin e re-debate-it, por në nivel në panoramën e gjerë të parit të nivelit të rinjve të ditëve të sotme. Dua t'i komplimentoj të gjithë personalisht një më një, po nuk kemi kohë tashi. Përveç se t'ju uroj suksese dhe t'ju uroj për këtë debat, pa dashu që ta tregoj skuadrën fituese, ju uroj suksese për në finalen. Faleminderit. Faleminderit, Sveta. Përshëndetje të gjithëve. Nëse kam mundësi kolege ime Sveta të ndihmojë në rezultatin e fundit të ja kam dërguar, kështu që mund të japësh pas meje. Dakord, Sveta? Ok, shumë faleminderit. Mirë, është të privilegj të jesh në këto debate. Janë debate që më zori pret, në fakt, që në momenti parë që fillori debati. Përveçse unë kam pasur që në momentin e parë debate shumë interesante, shumë të mira, shumë cilësore. Ok, nuk jam gabuar për Ibrahim Rugovë në një apo dy gjykime që kam qenë. Vazhdoj të qëndroj, përveç se debatit fundit, në fakt,
që kam qenë aty aty dhe pikët e mija kanë qenë barabarta, të kështu në detajnë. Ladi, jetë pak zërin. Po, më të gjanë? Po, tani po, më mirë. Dakor, okej. Më duhet të them disa konstatime të vogla që kanë të bëjnë pikërisht me ekipet. Sipas opinionit tim, unë duhet të bëj vetëm disa diferenca të vogla për sa i përket mënyrës se si janë paraqitur. Diferencat janë të vogla për arsyet që lidhen pikërisht me pikëzimin, por duhet të them se të dy ekipet ishin përgatitur si brenda, por edhe jashtë kutizës së të bëri debat. Do desha që te Casey, tek shkolla Luigi Burakuqi, ka qenë e dyta, duhet se treta, kërkoj një logik, kërkoj të shtronë të disa argumenta, apo i vetë në argumentat, sepse kryoj një kakofoni të vogël. Gjithashtu, Regina ishte lineare, jepte argumenta, por përcjellja e debatit, kreativiteti, konstruktiviteti, dhe vëmendja që opinioni publik dëshiron të ketë, nuk qëndron thjesht tek një ekip thjesht jashtëtinar, pra kërkon të dalësh pak nga kjo pjesë. Edhe kjo Simela, më duk si ku lexonte. Tani problemet që ka Zoomi janë po marrë në mbrojtje juve duke bërë fajtor Zoomin, kanë bënë pikërisht që duket me njerëz teleprompter, sikur ka dalë një gazetar dhe lexon. Por në fakt nuk është ashtu. Edhe ne duhet të kuptojmë këtë gjë. Ndërsa për të dy lider, kam vetëm falenderime, të dy kam përdorur dialektikën gjuhësore, stilizimin, kam pasur ritëm, kam pasur atë që rritorim televizionit të ka dramaturgji për shumë në atë që bëjmë. Natyrisht, unë kam pikasur një lider i cili ka pasur përcim më të madhe, ka pasur përgjigje më të teksuara, ka pasur një spirale, hyrse, grind në logikën që ka përdorur dindë dhe ndryshon të fokusin të futej në makro, të kalon të mikro dhe pastaj të hidhë pjesën për debat. Nga ana tjetër, liderin që unë kam vlerësuar më pak, pas për të themë emrin, kishte narracion, kishte logjikë hyrëse, kishte logjikë zhvilluese, kishte ndryshime karakteristike duke marrë pjesë pikërisht në shumë situata, kishte një spirale hierarkike në përdorimin e teknikave të tij, por gjithashtu edhe ishte shumë i ka qenë shumë temi në thonjza dhe më duhet me të flotë të pjesë, shumë arrivist në arritjen e qëllimit. Dhe arrivismi në njerë të kryon problematikat të vogla që kërkojt pak punë për të kuptuar. Gjithësësi, të dy duhet jenë pjesë, të dy lideri duhet jenë pjesë e platformave qeverisë sanitarë. Dhe Liburneti, kërë është një organizatë të Liburneti, është një format i shkëllqyër, ku ne ju gjejmë juve dhe besoj që Shqipëria duhet ju gjejë dhe jave akoma më shumë. Faleminderit Ergysi, ja fjalën. Faleminderit për komentet e detajuara. Janë bindur që ka marrë shënim skuadrat përkatëse dhe do t'i reflektojnë në të ardhmen, pa diskutim. Të lutem Sueda. Po, gjykatësit kanë vlerësuar shkollën Ibrahim Rugova me 279 pikë dhe shkollën Luigi Burakuqi me 268 pikë. Atëherë. Bravo të gjithëve. Kemi rezultatin. 279 pikë Ibrahim Rugova, 268 pikë Luigi Burakuqi, finalisti i parë i finales së madhe për Edibate 5.0 është shkolla Ibrahim Rugova, komplimente. Dhe finalisti i parë i finales së vogël të Edibate 5.0 është shkolla Luigi Burakuqi. Komplimente të dyja skuadrave, komplimente për paraqitjen dhe për gjithçka dhatë sot. Ju rikujtoj që kjo përballje është një përballje që duhet ju bëj të reflektoni dhe jo të mërziteni, pasi kjo është një lojë, ky është një kampionat, formula është e tillë, varet edhe nga performanca që në këtë moment sot ju dhat, dhe nuk do të thotë se jeni këtu ku jeni, mund të jeni shumë më mirë, mund të jeni edhe pak më pak mirë, por kjo nuk ka më rëndësi fare. Përballja e sotme kemi Me përballjen e sotme kemi këtë rezultat. Unë i falenderoj të dyja skuadrat dhe do dëshiroj ashtu si kam bërë edhe në debatet e tjera të dëgjoja një koment jo për debatin. Një koment, një reflektim nga secila skuadër. Mund të flas unë? Po, Elda.
Jam Rilda nga shkolla Ibrahim Rugova. Ju falenderoj shumë për mundësinë që na dhatë, edhe është një kënaqësi vërtet e madhe të arrish deri në finale, sidomos për ne që e kemi edhe për herë të parë. Ju falenderoj shumë për transparencën. Edhe në fakt, ju falenderoj edhe për një gjë tjetër. Unë në fakt gjithmonë i kam patur si fobi gjysmë finalet, sepse dhe rastimi i fundit ishte që në një konkurs gazetari arrita deri në gjysmë finale dhe pastaj nuk kalova më tej. Edhe më ishin bërë kështu si fobi, po tani u prish ajo magjia e keqe edhe i falenderoj shumë për mundësi që na dhat, ishte shumë knejtësi. Nuk është i falenderim për ne në fakt, është për falënderimi është për përgatitjen tuaj dhe për mënyrën se si u paraqitet. Pra gjithçka varet nga ju, nuk varet nga ne pa diskutim. Ju falenderoj për i debatin që është bërë si mundësi për ne. Shumë faleminderit. Po. Nga Luigi Burakuqi. Pastaj më dhon dashka një koment tani, por ne ishte vërtet kënaqësi dhe është pjesëmarrje në këtë lloj formati dhe ne kemi shprehur gjithmonë dhe gjithmonë do ta theksojmë se në çdo debat ne kemi marr grinca dhe kemi fituar një eksperiencë parrushme në debate. Unë doja domethënë falenderoja dhe skuadrën për debatin sot, ishte vërtet eksperiencë shumë e bukur, por një falënderim special për skuadrën time për përgatitjen, për entuziazmin dhe për çdo moment që kemi kaluar bashkë dhe që do kalojmë. Dhe sigurisht dhe për zyshën tonë. Faleminderit dhe juve. Faleminderit, Oriana. Nëse dikush tjetër dëshiron të shtojë diçka? Falim, mundem. Po, Valentin. Jo, foli një vajz para me, qoftë nuk e vuraj kush ishte, ja le radhë, s'ka problem. Alesia. Okej, le të vazhdoj Alesia, pas e po flas. Okej, përveç falënderimeve që po thuaj se u bë virale tani dhe po thuaj nga të gjithë, unë duhet falënderoj shumë edhe lider në skuadrës tjetër, përveç se gjithë antarët, nuk e di, po unë u emocionova shumë kur u bë debati midis dy liderave. Ishte domethënë përveç se debati ishte kultura në maksimum, dhe më bë qefi që mësuam diçka nga dy skuadrat, nga skuadra tjetër se si kultura fiton edhe ndoshta më shumë se sa përgatitja. Faleminderit. Po Valentin. Falenderoj shumë Alesin, pikspari, shumë faleminderit. Nuk e di se si më ka shpëtuar nga mendja suksesit çdo maturanti i cili ndodhet sot në panel dhe do të aplikoj për universitet brenda 20 ditësh. Dhe nëse ka mundësi, doja të pyesja një nga qyshtarët cili ishte lideri i arrivist. Okej. Okay. Mirë. Në radhë të parë, pa diskutim që Ladi tani do përgjigjet ndaj pyetjes, në radhë të parë dëshiroj që atë që Ladi tha, ta merrni ashtu si kurse e tha. Pra në radhë parë u tha në thonjza dhe theksoi që kishte disa elementë të tillë që mund të merr rëndësi. Nuk e ve në më të voglin dyshim, nuk e nxjerr nga konteksti, parë dhe thonjza, po thjesht jam kurioz. Në rregull, po. Po Ladi, fjala për ty. Shumë shkurt, 10 sekonda. Besoj se personi për cilin bëj fjale e bëri pyetje. Përgjigja ime ka të bëj me ka një çështje shumë logjike në gjithë diskursin. Pritisht kur temat janë për të mbrojtur dhe janë pro dhe janë obviously të kuptuara, natyrisht ka një farefërsie të lehtë ai që e ka si temë. Dhe është krejtësisht normale që të ketë arrivizëm, kur je pra. Është krejtësisht normale që të arrinë së qëllimin, sepse duket sikur ke 10 hapa më tej. Kjo ka të bëjë pikërisht me një pyetje që unë e bëj gjithmonë në televizion, dhe ka të bëjë me mundësinë, që do të thotë me talentin ose me punën, talenti apo punën. Talenti të çon 10 shkallë, puna mund të çojë edhe 20 shkallë. Ka gjithmonë një dualizëm midis talentit dhe punës. Sepse e thash edhe një talenti të çon disa shkallë, por puna mund të çojë edhe shumë më shumë, por mund të çojë edhe më pak. Ky lloj arrivizmi midis punës dhe talentit i bën këto dualizma të jenë edhe përgjatë viteve të sotme shumë debatueshme. Prandaj po them që Andri për shembull me shumë në fundit që dha për çështën e makinave, mënyra e sunshining budget ose buxheti që si bëhen, përgjithsisht të rinjtë edhe kur vinë në televizion, për shembull, në çështën punën në televizion, kanë studë shumë të mëdha, shumë të bukura, me shumë drejtësi, me shumë dekor. Por a është gati nga ana tjetër menaxhmenti të erdhi shumë më të mëdha parash për të qartë ka gjëra. Më falni, unë këtë saktësova në një nga radhat e mia të folurit, në mos gabon me Kastelinin që ngrin që ne nuk mund të lajthisim, por megjithatë duhet kemi dikë pranë që na këshilloj. Qartë.
Ti ishe shumë i mirë në të gjitha paraqitjet e tua, ashtu sikur se të gjithë këtu të pranishëm edhe të dyja skuadrat. Unë normalisht që pa diskutim kur je për të kualifikuar ose jo, nuk është se mund të jesh të shpërthesh nga lumturia në momentin kur merr një rezultat që ndoshta nuk është ai që pritej, ose sipas pritshmërive të secilit, por duhet kujtojmë se ne duhet ta marrim diçka me shumë sportivitet, edhe do të dëshiroja që të vazhdoja të shikoja duke qeshur e për gjithmonë që nga fillimi i këtij kampionati. Po nuk diskutohet, madje unë isha shumë i qenë, thjesht isha kurioz ta dija, prandaj pyeta. Në rregull, dakor. Dhe diçka tjetër, pa diskutim që ne kemi emrat tuaj, kontaktet tuaja dhe pa diskutim që të gjitha skuadrat kanë element të cilët janë vënë re nga Liburnetik dhe në aktivitetet e projektet tona, pa diskutim që ju do jeni pjesë përposht këtij kampionati. Mos harrojmë që në Elbasan e kemi dhe grupin e Liburnetik Elbasan. Gjithashtu, këtë vit mendohet se do ngrihen edhe 2-3 grupe të tjera në 2-3 qytete të tjera, kështu që stay tuned dhe të qëndrojmë të karikuar dhe të gatshëm për të përmirësuar veten dhe ato që na rrethojnë, më sa ne mundemi. Ergys, mund të shtoj diçka të fundit. E pas që Valentini u dekurajua disi dhe nuk është ideja që ne të dekurajojmë asnjë nga grupet. Elbasani gjithmonë ka pasur skuadra shumë të mira, gjithmonë kanë qenë vërtet shumë të mirë. Jam e sigurt që nëse sot ose nuk janë fitues apo le të themi në një farë mënyrë janë fitues për punën që kanë bërë dhe për çfarë kanë arritur, për kontaktet që kanë krijuar këtu, për bashkëpunimet mes shkollave, besoj janë fitues. Por absolutisht ideja nuk është për dekurajuar askënd, edhe gjithçka është punë, e tha dhe Ladi, talenti është një gjë, por pa shoqëruar me punën nuk të nxjerr vetëm. Edhe në këtë rast Valentini doli vetëm. Kjo ishte e gjitha situata që u zhvillua. Megjithatë, ju falenderoj gjykatës së Bella, do t'i kem gjitha parasysh. Faleminderit. Faleminderit. Mersi që të njohëm edhe që bashkëpunuam. Faleminderit. Mirë. Atëherë ju bëjmë me dje, faleminderit Berta. Më falni, por nuk po sueta, kisha për të shtuar edhe diçka. Po. Jo, edhe unë. Sikundër të gjithë të tjerët, duke qenë se doja ta merrja fjalën, skuadra e shkollës Ibrahim Rugova e legjitimoi atë, si të thuash, nivelin e saj. Unë doja të komplimentoja skuadrën e Luigi Gurakuqi, duke qenë se dje isha në një debat tjetër po prapë me këtë shkollë. Ka një rritje të tyre që do të thotë ata mbajnë shënime, ata riorganizohen, ata ristrukturohen për të arritur. Domethënë e kanë konceptin të nga një nivel në tjetrin dhe prandaj do doja ti komplimentoja për këtë aftësi të tyre sepse sot i gjeta ndryshe. Dhe nëse është e mundur përsëri, duke qenë se ne nuk i japim, nuk shtrëngojmë të duar tani dhe kemi bërë kështu të paktën kur kemi kreshnikun, hapim gjithë mikrofonat dhe duart trokasim të dyja skuadrat. Dhe nëse është e mundur ta bëjmë këtë gjë do ishte shumë mirë. Faleminderit, faleminderit të gjithëve për gjithçka dhatë për këtë debat. Ju rikujtoj se skuadra Luigi Gurakuqi do ndeshet nesër me njërën prej skuadrave që do përballen sot në orën 16:30. Do përballen nesër në finalen e vogël, e cila përcakton fituesin e vendit të tretë dhe vendit të katërt. Më falni, në cilën orë, nëse mund t'i pyes? Do ta ndjekësh gjatë ditës orarin. Okej, faleminderit. Por pa diskutim, nëse nuk gaboj, është ora 11:30. Po finalja e madhe kur mbahet? Finalja e madhe mbahet nesër në orën 16:30. Okej, faleminderit. Kështu që përgatituni, të jeni gati dhe ndiqni debatin e sotëm të orës 16:30, i cili përcakton finalistin e dytë dhe gjithashtu sfiduesin tuaj Luigi Gurakuqi. Rregull. Një pyetje fundit Ergys, një pyetje fundit kisha. Stilolapsat i kanë çuar atë sinë, se edhe unë kam një edhe mbajnë shtëpi, edhe në një nga debatet që ka qenë Luigi Gurakuqi ka pasur për këtë kisha. Janë gjë blu apo të zezë? Thjesht një pyetje kështu. Janë blu. Blu e çelët. Okej, okay, më kam zezë. Dakor, rregull. Mirë. Në rregull atëherë, komplimentet të dyja skuadrave, sukseset mëtejshme, ne do qëndrojmë gjithmonë në kontakt.
dhe bashkë do shihemi sërish nesër. Ju uroj ditë mbar dhe na ndihni. Faleminderit, faleminderit edhe gjykatësve dhe faleminderit edhe mësueseve, të cilat ju kanë përgatitur dhe ju kanë çuditur atë gjatë gjithë kësaj periudhe. Faleminderit, mirupafshim. Gjithë mirupafshim, faleminderit. Faleminderit, mirupafshim. Mirupafshim.